Me rrofë, sa përket fillimisht videos, kom po dhe videon edhe me shumë vëmendje dhe tash, në atë video do më është në përmlidhe mes guximit dhe shpresës. Tash nëse këshyrëm në të kaluarën, këj fjalim është përmend në protestat e asociacionin për komun, asociacionin komunave me shumit serbe. E tash fillimisht do më pas parasysh faktin se Albin Kurti në atë kohë ka pasur guximi, ma ndi mund të me ka qene i vetëmi për ta kundrështuar asociacionin komunave serbe. Dhe më thonë, territorialitetin e Kosovës, a i ka qenë i cili e ka mbrojt ato. Pastaj, nëse lidhëm me... A ndalimi të deklaratat e lirimit. Pra, lirimi ta një njëri me mend kry, nuk mundet me udhirë në sovranitet në rrasë se kërkon ushtar të këforit ma shumë. Qështu e tha lirimi? Jo, qështu e tha lirimi? Të përfëndaj, të më dhonë që tash në video është pjesa e veriut, ku e kanë qitë si videoklip. E ta shkëm blet lidhët guximi që aj e ka sil edhe në veri. Sepse në fund të videos atë shihen bizneset, cilat i hapë në veri, si dhe ujmani. Që i bije kjo, se edhe biznesmenet e kanë marë guximi që të hapin bizneset atje, si dhe qytetarët ka marë guximi që të shkojnë në... Për, të bëjmë piknik në ujman. Andaj, në farë forme edhe guximi tash ka mëri në veri, gjithë që nuk ka egzistu në të kaluarën. Kjo është falë punës qeverisë Kosovës edhe që ka arrit me sil sovranitetin dirë në atë pjesë si dhe që ka rikthy me sukses të plot 17% të territorialitetit Kosovës. Së përket shtimit të masave këforit dhe leksit, unë personalisht gjdo dit i shata, asar dhe qufë në më gjësu në mbrëmje, për dalim për ju e shamë në Prishtinë që nuk mundet me po rolën i shata gjdo dit. Për roli ty ne, unë personalisht nuk i di pse janë atë, sepse janë me automitet blindume, me shumë ushtor, me shumë ushtor, me shumë ushtor, ata një farë forme, ata vetëm gjollin shëtësime, ata gjollin shëtësime për dirë e sojnë të, ta më ato së dirë në dhëmë, për ata nuk i di arsynë ty në atë. Jo, jo, mërë që që mëndëm personalisht, kjo të jetu në gjatë, po të jetu në gjatë, kjo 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 të jetu në gjatë. Po që fa argument jo kjo? Në vishë të thëmë për mu, ata do të me qenë edhe ma shumë. Që të argument? Po shumë e thisha më të kalumen, për marë që atjet... Përshkime të mija, si bjetinë dhe situatë dhe më gjenë argument. Do të me pasë të dhëna. Për marë që atjet kalumen... Zotit i besojmë, krejt tjerve ju dhënë të dhëna. Thot një uni. Ta është imun është lirë shumë këm me kalu ku dush. Jenë 4 komuna, është Mitrovica Veriore, Zveçoni, Lipësavici, Zubin Botuku, ata i rritin nukën e kapaciteteve për arsyjt e tyre. Arsyjt nuk i dimni. Si di? Mund t'jenë dhe pa nevëshme. Shtimi numrit të trupave të tyre është i pa nevëshme. Ata shkëfori për njësot nevëshme, kryeministri Kosovës për njësot nevëshme. Kanë qarkullu ushtrimet e karabinjerve. Dëmëdhonë, ata më personalisht, kër i kom po 10 ushtarë që kanë dalë në midis ure, që kanë bloku uren, për mu ka qenë shqetsuse. Nuk e di pse, ata kanë vendosë pikresht aty me bua të ushtrime, për diri sa ata kishin mujtë ato ushtrime me bua në kompet e tyre, në kompet e tyre ka apsit mjaftë ushme, munden me uradhit një në këtë anë, një në anën tjetër, e kështu me rohë. Mi për dalë në aty, midis ure, dhe për mi shqetsu banorët, besoj që ka qenë edhe pa nevajshme.